thirrjet për kursim të energjisë elektrike duket se janë kuptuar drejt nga qytetarët. Të pyetur nga RTK, qytetarët tregojnë se kanë nisur ta kursejnë rrymën. Thirrje kjo që është bërë edhe nga qeveria dhe furnizuesi publik i energjisë. Tu e përdor mbrëmje makinën e teshave, makinën e lavatriçen dhe makinën e anëve kështu. Kjo që e harxhues, domethënë pa nevojshëm. Shfrytëzoi tarifën e lirë, tarifën e shtatë në të natës edhe ditën normal. Drejtat me shym, shporetat me shym, edhe me zotet. Në fillim të shtatorit, Ministri i Financave, Kuran Murati, tha se qeveria do të subvencionoj qytetarët që kursejnë energjin elektrike. Për të ilustruar kursimin, ai mori një shembull. Krejt që ka duhet bëjnë konsumatorët është që të ndrojnë poçat elektrik, të pajisen me pajisje më eficiente, të izolojnë apo termoizolojnë ambientet e tyre, ose vendbanimet e tyre, dhe kësisoj pra do të mund të përfitojnë nga kjo mas. Qeveria ka ngarkuar zyren e regulatorit për t'i krahasuar të dhënat e një viti më parë të kursimit të energjisë nga qytetarët. Sipas vendimit të qeverisë së Republikës së Kosovës, përkatësisht pikës 5 të vendimit në fjalë, theksohet se informatat e përmbledhura nga pika 4 e këtij vendimi duhet të konfirmohen nga ZRE. Pra roli i ZRE-s në çështjen e subvencionit është vetëm në konfirmimin e të dhënave në pikën 4 të vendimit të lartësekur. Nga ana e tij, KEC ka filluar një fushat për kursim të rrymës për të gjitha kategoritë shpenzuese. Kisha lut të gjithë konsumatorët të kenë kujdes për ngrohje, prap do t'i kthejmë aty, të kenë në bojler të mos i lajnë kyçën gjatë gjithë kohës, por vetëm kur ka nevojë t'i përdorin, t'i lëshojnë një orë si dy më herët, pasi që është tregu shumë me eficiente kjo punë, pastaj mund të kalojnë edhe në ngrohje alternative, për shembull përmes paneleve të lidhin panelet solare, edhe pse gjatë dimrit nuk është shumë efikase kjo, po gjatë verës është tregu shumë efikase. Kursimi i energjisë ka ardhur si rrjedhoi e çmimit të lartë të saj në bursën botërore që është shkaktuar pas invazionit rus në Ukrainë.